Në pakon 4,99 €, pra vetëm 4,99 € përmes internetit, mund të bëni kyçje në llogarinë tuaj ku mund të bëni transfere, si dhe ta shiqoni gjendjen e llogarisë bankare dhe shumë shërbime të tjera. E-banking. Po. E-banking është i përfshirë në pakon 50 cent. Okej, se ju përziva me një bank tjetër. Mos paguani shtesë për shërbime të zakonshme. Me BKT, të gjitha janë veç 50 cent. BKT, ne jemi gjithmonë këto.